Profesor Osmani erdhi në moment i dur për të ndeshur me ekipin kryesues në një ditë të madhe si përfitori i Vllaznis. Ndoshta dy gëzime në një ditë mund të jetë momenti. Po, në vjen ekip i cilën në këtë kampionat ka ndoshta ka tregu më shumë, ka luaj loj më të mirë, më të bukur. Por me gjithat ne të gjithë në klub jemi optimist, edhe sigurisht se jemi përgatit për të fitu këtë ndeshje. Profesor, një ditë e veçantë kur festohet 105 vjetori i krijimit të klubit futbolli Vllaznia, si ndiheni ju dhe çfarë do të thotë për ju që jeni trajneri më i vjetër i një klubi shqiptar? Po sigurisht se jam i lumtur, jam krenar për këtë fakt që përmende, edhe nesër në lojën me Ignatin, sigurisht se dhe të bëjmë të shmos që këtë gëzim ta madhë tjetë pakës edhe madhështore me fitore në nesër. Êshtë gati skuadra për të përbalje dhe tjetë i pjotë formacionit? Po, besoj që po, edhe pse gjatë javës kemi pas disa probleme me grip, por mendoj se do të jenë të gatshëm. Konkretisht bëhet fjalë për Stojanovic, i cili ka shqetësuar stafin, por edhe Pusi, nuk janë stërvitur në skuadër. Po, Stojanovic, Pusi edhe Loriku, Bosnjaku, por me gjithat Stojanovic gjë ka dalë, ka bon stërvitje individuale, andje e mirë, edhe besoj që nesër do tjetë në formacion. Kurse për Lurikën ende është dilema, sot do në stërvitje dhe shofëm si do tjetë. Profesor, në këto 4 muaj, do të momente me vështirë, ka qenë në kumbje të revezërë në rogozhin të Ignatës. Ke i marë masët për dëshuar dhe qka për mirë nesër? Po sigurisht të këmbje rëndë, të këmbje që mbahat mentë, edhe të unë si trener, po edhe të lojtarët. Me gjithat, neve në duhet qëtësia, sepse objektivet tona dijen, edhe duhet him të menëshur në lojë. Mos ndikoha në ndonjë të revanshizëm ose diçka tjetër, sepse prape për sërisë sigurisht se në vjen ekip ndoshta momentalisht më e mirë. Profesor, kërkohet vendi dytë ndoshta, por ka edhe presion jo pak poshtë, edhe për të kapur Vllaznin nga Tirana, por edhe nga Skënderbeu dhe Dinamo. Po. Po, jemi... Jo, të qetë, jo, nuk ndim vitin të qetë, se përket këtaj aspekti, sepse ka edhe shumë loja për të luj, shumë pik janë në loj, ashtu që du të jenë të kujdeshëm se i përket. Nuk ndim vitin, asësi nuk duhet të ndim të sigurt. E nga tjerë skodet me qërkullimin më të mirë të topit, do të ndryshoj një shka Vllaznia në një mërë lojës, Po, i dimat se ndoshtë zotrimin e topit të Ignatia i ka matë mirë. Mundohen me shumë kombinime, të vjenë dheri të goli. Sigurisht se ne si ekip dhe mundohen e ta imponujmë lojën tonë, por me gjithat edhe sa i përket këti elementit futboli edhe ati kemi marë masa. Tre shkodran dhe të tuve të informacioni e Ignatis, por katër të bashku me Malotin, që është një ishku që në lukë. Në qëtë mund të kënë një motive të ebër për të tërguar vetën e dyrë në Ljurë Borisi, të futbolit. Po, mendoj se tre lëtare që i përmendë, sigurisht se janë jërë zakonisht lëtarë kvalitative dhe gjithë treneri i dëshiron të kjenë në ekip, ndoshta kjo plus për ato mund të jetë një motivim shtesë. Ndoshta nuk është të nevoja për t'i bërë tjire tifozëve në këtë ditë të vënçantë, sepse gjenë në shkodër të rësugja kabinatit, por luhet në një atmosferë të Vllaznisë të festës të klubit këtë që luhet. Po, sigurisht se luhet e fundit
edhe këto rezultateve për që i ka Vllaznia janë përveç futbolistëve që janë merita më e madhe atyre, janë edhe tifozët ato që në kohën e fundit sigurisht se kanë luajtur rol të madh për fitoren tonë. Ashtu që edhe nesër presim që tifozët të jenë aty të na përkrahin edhe të fitojmë ndeshjen. A do të kemi disa fyrë nga të dovanë nesër për të djegur Vllaznin? Po, kemi lëmë se do të kjetë. Faleminderit.